Si si s'ka të bëj me islam, kur gjo, s'ka të bëj me botën arabe, as islame, as njerëzore, as gjë, është dora armiqve të islamit, edhe tokave arabe, edhe popullit shqiptar, zhderi ju kemi thënë, nuk keni nevojë të shkoni atje, se nuk ka të bëj me islam, as gjë, pa as me njerëzi, as gjë. Jo vetëm në ISIS, pas kënë botë mos të qojmi të humbin jetën për gjëra jo logjike, jo njerëzore, jo islame, jo shkencore. Në falen ose vahabistët falen, po është një butësi, një mirë kuptim, një besit, pej shteti që ka marrë dy herë aksione, edhe i ka bërë dosene, edhe policia, shto shifet që butësin, edhe selamin, edhe besedin, edhe nden, e kanë matë mirë se që e kanë pasur. Zava vazhdimisht ka po tilje për mos me shku atje, ligeratat i ka po të coj, ka po të petari, ka po të dhe këmtare. Ka për i tyne, dhe me thonë që janë ekstremist, ka për i tyne që janë, dhe me thonë, e kësirën vishë punë të dhejtë. Po e ka thonë edhe s'duhet me shku, s'kem që me lypë atje, kem venin të bëllë mirë këto, tanat mirat i kem, s'kem nevoj me shku atë Siria, s'kërkonë.